që në kohët më të hershme, shqiptarët janë dalluar për prodhimet bujqësore e blegtorale si djath, gjalp, mish, mjalt, vaj e të tjerë. Duket se kjo tradit është trashguar brez pas brezi, duke bërë që shumë individ të ndërtojnë biznese mbi prodhimet blegtorale. Të shumta janë produktet blegtorale që prodhohen në vendin tonë, por nisma më e re nga administratori Nazif Tivari konsumon bulmentin shqiptar Blishqip, vë në fokus blerjen e bulmetrave me origjinë shqiptare. Inxhinieri Tivari, si një promovues i vazhdueshëm i produkteve të baxhove dhe fabrikave Made in Albania, thekson se qëllimi i kësaj nisme është të promovoj produktet vendas të baxhove dhe fabrikave shqiptare, të cilët punojnë pastër me qumësht të marrë nga fermierët dhe produkte pa proteina, pa vaj palme dhe pa konservant. Përmes kësaj nisme, sipas tij, synohet të arrihet ndërgjegjësimi për të blerë produkte shqiptare. Njoha dhe përhapja e saj mund të vendos barriera për produktet që importohen. Nisma të tilla janë kthyer në një domosdoshmëri për vendin ton, që kryesisht e mbështet ekonominë në prodhimet bujqësore blegtorale.